Deputeti i Libra, Ben Blushi, sulmoi ashtë për politikën e ashtë me Shqiptare duke e cilësuar atë të përvecuar nga Kryeministri Edi Rama. Blushi tha se Serbia ka projekt të qartë ndarjen e Kosovës dhe marrjen e veriut të këtij vendi, dhe në rast ndarjet e veriut, Kosova dhe Shqipëria do të bashkohen. Shqipëria është aktori më i dobët sot, edhe më i heshtur për ato që po ndodh sot në Kosovë, duke i ndihmuar për fatkeq serbët. Nëse Kosova ndahet në veri, siç mund të jeni projekt jo vetëm serb. Atëre pasoja do të ishte kjo. Bashkimi i Shqipërisë me Kosovën do ishte pasoja e arsyeshme dhe vetme nëse kjo gjë ndodh. Kjo tezë u mbështet edhe nga ish kryeministri Sali Berisha, i cili deklaroi se politika e jashtme shqiptare nuk është e vëmendshme dhe nuk analizon asnjë zhvillim. Kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Dhe jo vetëm për e rrezikshme për mbar rajonin, ndaj çdo agresion ndaj shqiptarëve do reagojmë si kombi vetëm. Zoti Blushi theksoi që në qoftë se ndodh kjo, të bashkohet Kosova me Shqipërinë. Jo, absolutisht. Të bashkohet të gjitha territoret shqiptare kudo që janë vazhdimsi. Pavarësisht pretendimeve të deputetëve, ministri i jashtëm Ditmir Bushati u shpreh se Shqipëria do të vazhdojë që në politikën e jashtme të mbajë kursin e Atlantikut të Veriut. Në këto kohë kur fqinjet të ndryshëm mund tentojnë të çiftzojnë teatralitetin me viktimizimin në politikë të jashtme, Shqipëria do të vijojë të mbetet në kursin e saj. Berisha tha se është e paprecedent që kryeministri të mos uroj presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa i kërkoi parlamentit të monitorojë dhe të shqyrtojë çdo hap në politikën e jashtme. Siç kërkoi aleati ynë.